Tanë femija gashti, bëty që zonja gashti bëty që mirë mrama. Mirë mrama dhe për mes televizionit juj i shprej në kushtrime familjes dhe ndjerës, ku për fatin e keq, tani me vrasja grave, nga ona e bashkërve të tyre është bërë dukuri, dhe vetëm po ndryshojnë format e saj, dhe do me thonë për fillim kështu për reagojnë gjitha instancat, do me thonë për shpenat, onë momentale, atë dhimir momentale, por onë mendoj që në këtë rast i gjithë shteti, i gjithë institucionet vendimarse duhet që të mobilizohen, të ngriten më shumë në mënyrë që t'jenë më tashmër edhe me dënime përpshi edhe vendonisjen e masave preventive nga rrethana se vrasja e nëse së re, nëse mund t'a quaj kështu, ka ndodhur brenda një institucioni publik mjaft me rëndësi. Dhe ky institucion, jo vetëm Fejzaj, po çdo kohë ku janë qendrat për punë sociale, ato e kanë kontaktin e parë para gjithë institucioneve tjera në rastet kur janë në, domethënë, marrëdhëniet janë shumë kundërthënëse mes bashkëshortëve dhe hapi parë që veprohet janë këto institucione për të mundu për të bërë në ndërmjetësimin lidhur me kontaktit të fëmijëve dhe me çështje tjera. Pra ndaj, mendoj edhe kjo është një vrasje shumë e rëndë, një vrasje makabre, si shka shkujt postimin tim, ashtë ma te për që në traditën e shqiptare nuk ka qenë asë njërë thonë që të vritit gruja, tani më kjo veç pëndodhë, po mirë po ju e përmendit lojmet e ju i adenimin meritor, që në rastet kodi penali Kosovës e precizon shumë mirë që vrasja e bashortës, pavarësisht rrethonës a kanë qenë procedurë divorci apo jo, duhet të ndëshkohet me burgimin maksimal që burgë më përjaqë, i përjaqëshëm. Zonja Gashti, për ty që jeni avokate, keni pasur rastet e tila, por edhe si ish pjestare policisë të Kosovës në fillet e para, pra kur është formuar policia Kosovës, që kështë në pjesë e saj, keni trajtuar rastet e tila, pse po ndodhin këto rastje, pse po shpeshtohen? Ku është problemi? A është mungesa, si temi kështu, e institucioneve për t'i parandaluar, apo ku është problemi? Mendoj institucionet nuk mund të erunë gjithë person ku të shkanë, se ato të ekzekutohet, apo ju nga pashorti, përshka këse popullisht pjestore policisë, tani ata me vetë fakti që kanë bënë pranga, do me thonë kanë qenë shumë efikas, edhe në rast të tjera, do me thonë detyrën e tyre mrenda mandatit, po e kryin, mirë po konsideroj që tash mbetet prokurorisë dhe gjykatës që të veprojnë, do me thonë, konform ligjit, edhe t'jepen dënime ma të ronda, do me thonë, në mënyrë që këta dhe tjene dhe shembul dhe për të tjerë, se privimi i jetës bashortit, apo ish bashortit, apo antojët familjes dhe me thonë dëshkohet shumë. Edhepse për shikus të kjanë Kosovës, që u them edhe njëherë që në krasim, nga përvoja gjatë që kam këtë drejtim, krasim e herë tani mënë në lidhur me gjdo vej për penale, dënimet që në shpërsu, është bërë një politik e dënimeve, mirë po në mendoj që kjo duhet dhe me thonë të shkonë edhe më tutje, ma ndej si një hap preventiv, është që të shpërsu gjithashtu edhe dënimet për arbojtje, përshkak se deri me tanin praktiken gjithësore zakonisht nëse arma është gjendur, vetëm që ka qenë posedim, kanë kalu të letë gjithë ata të cilët bojnë armë, me disa dënime me gjopë që një farmyre nuk e ka rritë efektin e tyre. Andaj edhe vetë majtja e armës në shpe, majtja e armës në vetura, po me veti, ajo me njerë është një potencial që ma të armë mund shkrepë dhe mund të merët jetë apo të lëndohet personit tjetër. Nëse do të ketë dënime, si që përthoni ju meritore dhe si që kërkuan edhe liderët e institucioneve të Republikës të Kosovës, ju thatë që ligji, kodi penal në fakt e parashet dënimin kapital maksimal, dënimin më burg të përjetëshëm. Dëmë thonë të rosti vrasjes e bashortit, rëhyrë në kapitullin e vejpës e vrasjes e rëndë, ku dënimi parashet 10-25 vite apo më burg të përjetëshëm. Dhe në këtu roste, mu më vjekesh nëse deklarimi im kuptohet si kur një loj presioni mbi gjyqësorin, përshkak se gjyqësori është një institucion i pavarur, krejtësisht nga politika... Jo, zonja Gashti, për ty që
Doja t'ju pyesja nëse do të ketë pra një vendim të tillë ose një gjykim të tillë të nxirret nga ana e gjykatës, sa më shpejt që është mundur të themi këto në afatet e parapara, siç edhe veprohet pra në procedurë gjyqësore. A mendoni që do të ketë efekt tek popullata ose tek njerëz të tjerë që të janë më të kujdesshëm dhe të mos kryejnë aktet e tilla sepse mund të pret dënimi pastaj me burg, me burgim të prerë.